Zbulohet dieta që ju lejon të hani gjithçka dhe të mos shtoni peshë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Dietat zakonisht janë të mirueshme, sepse ju duhet të kufizoni 10 ushqime, ndonjëherë edhe grupe të tëra ushqimore, karbohidrate ose yndyra. Por plani I quajtur Pure Healthy Diet Score nuk ju tregon se cilat ushqime duhet t'i shmangni, por ato që duhet t'i konsumoni, transmeton Klan Kosova, TV. Nuk ka nevojë të hiqni dorë nga bylmeti, karbohidratet ose mishi, siç bëni me dietat të zakonshme. Kjo bazohet në një studim të rreth 250.000 njerëzve në 90 vende që u bë në kërkim të mënyrës më ushqyese për të ngrënë. Qëllimi I dietës nuk është humbja e peshës, por parandalimi I sëmundjeve dhe vdekjeve, raporton The Sun, transmeton Klan Kosova, TV. Megjithatë, humbja e disa kilogramëve mund të jetë një përfitim dytësor për një shëndet më të mirë, duke pasur parasysh se parimet janë kryesisht në përputhje me bazat bazë të humbjes së yndyrës. Autori I këtij plani dietal, Andre Mente, që është hulumtues kryesor në Institutin e Kërkimeve Shëndetësore të Popullsisë në Kanada, foli për mënyrat se si të mbahet kjo dietë. Ne përcaktuam se një dietë e shëndetshme mund të arrihet në një sër mënyrash, të cilat nuk kërkojnë domosdoshmërisht përfshirjen ose përjashtimin e ndonjë kategorie specifike ushqimore të tilla, si një sasi e moderuar e drithërave të plota ose mish I papërpunuar mund të jetë pjesë e një diete të shëndetshme, ai tha. Mente beson se nivellet më të larta të sëmundjeve të zemrës dhe vdekjes së hershme nuk janë domosdoshmërisht të lidhura me konsumin e tepërt të mishit, qumështit ose yndyrave të ngopura, por në fakt, keqëshyrja e shkaktuar nga njerëzit që nuk hanë mjaftueshëm grupe ushqimore kryesore, raportoi The Telegraph. Për të ndjekur planin, thjesht duhet të hani numrin e duhur të porcioneve në javë të një numri grupesh ushqimore. Për shembull, ekspertët këshillojnë që të hani 2 racione bylmeti në ditë, qoftë një porcion qumësht ose kos, një filxhan 225 ml afërsisht, ose një racion djath, 42 g. Dieta përbëhet afërsisht nga 56% e energjisë nga karbohidratet, 27% nga yndyrat dhe 17.2% nga proteinat, e cilësuar shpesh si më e shëndetshme në botë. Më poshtë I gjeni disa rekomandime se cilat ushqime do ta bëjnë dietën tuaj më të mirë dhe të shëndetshme. Më shumë proteina me bazë bimore. Potencialisht aspekti më sfidues I planit është të hani më shumë ushqime me bazë bimore në formën e bishtajoreve. Këtu përfshin thjerëzat, qiqrat dhe fasulet, transmeton Klan Kosova, TV. Peshku. Shumë studime sugjerojnë se ngrënia e peshkut mund të parandalojë sulmet në zemër, sulmet në tru si dhe sëmundjet e zemrës. Mendohet se acidi yndyror omega 3 është përbërësi kryesor, me përfitime që shtrihen edhe në tru dhe potencialisht parandalojnë sëmundjet e trurit të lidhura me moshën. Drithërat. Drithërat integrale përmbajnë më shumë lëndë ushqyese se sa format e përpunuara. Ato ndihmojnë në kontrollin e niveleve të kolesterolit, peshës dhe presionit të gjakut dhe gjithashtu mund të ndihmojnë në uljen e rrezikut të diabetit, sëmundjeve të zemrës dhe kushteve të tjera, sipas klinikës Mayo, raporton The Sun. Produktet e qumështit. Sipas Fondacionit Britanik të Zemrës, kanë filluar të dalin dëshmi se, pavarësisht përmbajtjes së tyre të yndyrës së ngopur, bylmeti ku përfshihen, qumështi, djathi dhe kosi kanë një efekt neutral apo edhe pozitiv në zemrë. Ato gjithashtu mund të ndihmojnë në zvoglimin e rrezikut të diabetit të tipit 2 dhe presionit të gjakut, të cilat mund të rrisin shanset për të patur një atak në zemër ose goditje në tru, thot ai. Arrat. Arrat janë një burim energjie I lëndëve ushqyese dhe janë lidhur vazhdimisht me shëndetin në moshat e vjetra, humbjen e peshës dhe fertilitetin. Studiuesit thanë se dieta fokusohet në arat e pemëve, të cilat përfshin bajame, arat braziliane, sheme, lajthit, ara, fëstëkët dhe arat.